Plakja popullsisë dhe emigracionit të bëjnë që në vitin 2016 mosha mesatare popullsisë së Shqipërisë të arrijë në 48 vjeç, parashikon OKB-n nga 37 që është aktualisht sipas Instat. Sipas ekspertëve të OKB-s, të cilët kanë kryer studime për gjithë Evropën përfshirë edhe Shqipërinë nga vitit 1960 deri në vitin 2016, tregojnë se mosha mesatare në vendin tonë do jetë 9-50, por gjithsesi në nivele alarmante. Shifrat tregojnë për moshë 48 vjeçare, gjë që reflekton edhe në studimet të mëparshme rreth plakjes së shpejtë që do psoj vendin. Në një studim të mëparshëm po të organizatës së Kombeve të Bashkuara, projeksionet globale mbi popullsinë nga vitin 1950 deri në vitin 2100 tregojnë për një rënje drastike të popullsisë shqiptare. Në vitin 2100 popullsia e Shqipërisë do jetë 1.754.540 banor, me një rënje prej 1.2 milion personash nga popullsia aktuale që është 2.9 milion sipas OKB-s. Përveç rrulljes në numër shihet një përkrecim i ndjeshëm i vitalitetit të popullsisë. Shifrat tregojnë se në këtë vit rreth 546.000 persona janë 60 vjeç, si dhe shihet një nivel i ulët i numrit të lindjeve. Në vitin 2100 numri i personave mbi 60 vjeç do jetë më i madh se personat në këtë moshë. Një ndër shkaqet të përkeqësimit sipas raportit të emigracionit, ku sipas një ditburim që nga viti 1990 kanë emigruar 20% e popullsisë së vendit, shumica në Greqi dhe Itali. Mosha mesatare e popullsisë shqiptare është rritur vazhdimisht. Në vitin 2007 sipas Instat ishte 32.1 vjeç.